Disa fshatra të Malishevës, si kurse Mleçani, Kijeva, Lazica, Balinca e të tjera, që nga pasluftë apo përballen me cilësi të dobët dhe reduktimet e energjisë elektrike, sidomos gjatë stinës së dimrit. Nga keci kanë bërë të ditur se furnizimi në këtë komunë është problematik për shkak të mungesës së kapaciteteve transmetive të rrjetit që menaxhohet nga KOST. Këto janë pajisjet shtesë elektrike që banorëve të disa fshatrave të komunës së Malisheves çdoherë u duhet t'i përdorin që ta përforcojnë rrymën. Një nga ta janë edhe banorët të fshatit Mleçan, ku që nga paslufta po përballen me furnizim të dobët të energjisë elektrike dhe me reduktime të saj. Madje kjo thonë se po ndikon edhe në dëmtimin e pajisjeve elektrike. Probleme rrymë kemi shumë, se kur vjen shumë e dëpt, po duhet zdo sanet me qitën, zmadhusin me marrë dhe me qitën se nuk e qenë kur gjafin. Edhe kemi pasë reduktime shumë të mëdhaja. Kryetari fshatit Ismet Kryeziu thot se kanë bërë disa herë kërkesa, por deri me tani nuk është bërë asgjë. Rrima shumë e dëpt, e dim që reduktimet janë bërë Kosovën, ka reduktime, po të na nuk janë reduktime, po kjo mjerim. O është një mjerim i pa parashikush. Edhe kur vjen rrima, vjen qa që dëpt, si nuk shirë mes vetin, familje. Kemi bërë gjitha kërkesat edhe në Kec, edhe e miko në Zëraje, edhe e miko në komunë, për përfasur së bërkërtojt Begaj, si është maherat, kemi bisedu, e ka ngritë si qeshtje, po të i këtu kemi orë. Qashtë sa kemi mujtë me bërë kërkesë, qashtë kemi orë të ishtu, edhe këtu tash kemi ngritë. Ka njës një investim, për është dërprejtë, do bëhon, na petë jemë qaja storje e mas luftës o të dërprësilë. Nga Kec në një përgjigje me shkrim, thonë se furnizimin e këto fshatrat e Malisheves është problematik për shkak të mungesës e kapaciteteve transmetive të rrjetit që menaxhohet nga KOST e që do të mundësonin furnizim normal. Andaj, deri në ndërtimin e një nën stacioni në këtë komunë nga KOSTi, ka kufizimet e kapaciteteve të cilat e pamundësojnë ofrimin e energjisë elektrike të nevojshme gjatë dimrit. RTK ka kontaktuar edhe KOSTin, ku kanë bërë të ditur se ndërtimi në stacionit të ri në Malishev është bërë në vitin 2020 dhe është ende në proces për shkak të procedurës ankimore pranë organit shqyrtues të prokurimit. Projekti për ndërtimin e nën stacionit të ri parashihet të përfundoj në afat prej 2 vitesh pas momentit të kontraktimit.